Në kohë të pandemisë dhe izolimit, shoqata humanitare e Shpresa e Re për çdo ditë është duke shpërndar rreth 100 bukë për nevojtarët e qytetit të Tetovës. Nga kjo shoqatë thonë se financimi bëhet nga disa humanistë dhe kompani, ndërsa gjatë javës së ardhshme pritet që kjo shoqatë të shpërndajë edhe 50 pako për çdo javë për familje që kanë më shumë nevojë. Arsia është për sepse në shumicën e rasteve na familjet tona e para e punës që kur zgjohemi mëngjes kërkojmë bukë, ne funksionojmë diku 2 javë, 14 ditë me shpërndarje të bukëve. Pas këtij projekti planifikojmë ndajmë pako ushqimore të cilat do të shkojnë deri tek shtëpitë e personave me nevojë. Ndërsa agimi i bamirësisë në këtë periudhë është duke ndarë rreth 500 pako ushqimore në të gjithë territorin e Republikës me qëllim që në kohë të pandemisë të zbuzë varfërinë. Por sa si pasojë, më thon pandemisë në cilën gjendemi, COVID-19, kërkesat edhe nevojat ishin shumë më të mëdha, prandaj edhe ne bërëm një, si më thon, një aksion ose një projekt në veti, duke qujt bamirësia nuk izolohet, dhe planifikuam, domethënë pas 80 pakove të para, bëjmë një nëse mund të them grumbullim të një numri deri në 500. Edhe kjo të jetë një shpërndarje, domethënë nivel republikan. Në territorin e komunës së Tetovës, paku ushqimore ndan edhe shoqata humanitare Jetimët e Ballkanit, Kalliri i Mirësisë dhe shumë humanistë që dëshirojnë të mbesin anonim.